Mateo ka zhvilluar një bisedë të gjatë me disa nga banorët e shtëpisë, ku ka ndarë mendimin e tij për marrëdhënien me Selinës dhe Gimbos, duke bërë një deklaratë të fortë që ka shkaktuar shumë diskutime. Ai është shprehur i bindur se, sipas tij, Selina po e përdor Gimbos vetëm për lojë dhe se ndjenjat e saj nuk janë të sinqerta. Gjatë bisedës, Mateo thotë se ai e ka vëzhguar me kujdes sjelljen e Selinës që nga fillimi i qëndrimit në shtëpi dhe ka vënë re ndryshime të mëdha në qëndrimin e saj ndaj banorëve të ndryshëm. Sipas tij, fakti që ajo më parë qëndronte shumë pranë Mirit dhe më pas u distancua papritur prej tij për të kaluar menjëherë në afrimitet me Gimbon, tregon se ajo po ndjek një strategji loje dhe jo ndjenja të vërteta. Ai shprehet se Selina fillimisht ishte shumë e afërt me Mirin, duke kaluar shumë kohë me të dhe duke treguar interes të madh për të. Por sipas Mateos, sapo dinamika e lojës ndryshoi dhe situatat në shtëpi evoluan, ajo vendosi të largohej nga Miri dhe të afrohej me Gimbon, gjë që sipas tij tregon qartë një lëvizje strategjike. Mateo thekson se një person që ka ndjenja të vërteta nuk ndryshon kaq shpejt qëndrim dhe nuk kalon menjëherë nga një lidhje emocionale në një tjetër. Ai thotë se kjo sjellje e bën të dyshoj për sinqeritetin e Selinës dhe e bën të besoj se ajo po përpiqet të forcojë pozicionin e saj në lojë duke krijuar situata dhe marrëdhënie që i shërbejnë strategjisë së saj. Sipas tij, Gimbon mund të jetë duke e marrë këtë marrëdhënie shumë seriozisht dhe mund të ketë ndjenja të sinqerta për Selinën, por Mateo mendon se Selina nuk ndan të njëjtin qëndrim. Ai shprehet se në shumë raste ajo duket e pasigurt dhe kontradiktore në sjelljen e saj, duke dhënë sinjale të përziera që tregojnë se ajo nuk është plotësisht e përfshirë emocionalisht. Mateo shton se në një format si kjo lojë, marrëdhëniet shpesh përdoren si strategji për të fituar mbështetje, për të krijuar aleanca ose për të tërhequr vëmendjen e publikut. Ai beson se Selina po e përdor afrimitetin me Gimbon si një mënyrë për të qëndruar në qendër të vëmendjes dhe për të përmirësuar imazhin e saj brenda shtëpisë. Gjatë diskutimit, ai shprehet gjithashtu se kjo situatë mund të krijojë tensione të mëdha në të ardhmen, sidomos nëse Gimbon kupton se ndjenjat nuk janë reciproke. Sipas Mateos, kjo mund të çojë në konflikte dhe përplasje që mund të ndikojnë jo vetëm në marrëdhënien e tyre, por edhe në atmosferën e përgjithshme të shtëpisë. Ai thekson se loja po bëhet çdo ditë më e fortë dhe se çdo veprim i banorëve analizohet me kujdes nga të gjithë. Sipas tij, marrëdhëniet që krijohen brenda shtëpisë kanë një ndikim të madh në mënyrën si konkurrentët perceptohen si nga banorët e tjerë, ashtu edhe nga publiku jashtë. Mateo gjithashtu shton se ai nuk ka asgjë personale kundër Selinës, por thjesht po shpreh mendimin e tij bazuar në atë që ka parë dhe përjetuar në shtëpi. Ai thotë se çdo banor është i lirë të luajë lojën si të dëshirojë, por sipas tij është e rëndësishme që gjërat të jenë të sinqerta dhe të qarta. Ndërkohë, deklaratat e Mateos kanë ngjallur reagime të ndryshme mes banorëve. Disa bien dakord me analizën e tij dhe mendojnë se sjellja e Selinës është e paqartë, ndërsa të tjerë besojnë se ai po e gjykon situatën shumë shpejt dhe se vetëm koha do të tregojë të vërtetën. Atmosfera në shtëpi mbetet e tensionuar, ndërsa marrëdhëniet mes banorëve vazhdojnë të ndryshojnë dhe të zhvillohen çdo ditë. Mbetet për t'u parë nëse dyshimet e Mateos do të rezultojnë të vërteta apo nëse marrëdhënia me Selinës dhe Gimbos do të forcohet dhe do të provojë të kundërtën. Në fund, kjo situatë ka shtuar edhe më shumë dramë dhe diskutime në shtëpi, duke e bërë lojën edhe më të paparashikueshme dhe duke lënë të gjithë në pritje për të parë se si do të zhvillohen ngjarjet në vazhdim.